Po i kontrolon zësh se a janë mirë në shëndet. Numëri tyre në këtë ferë në Gjilan është 10.000. Mbashtimin e këtij lloj zogut cili shquhet për shtim të shpejt në peshë e që shërben kryesisht për therje, Fitim Aliqi e ka filluar tash e 2 vjetë. Ai, mbashtimin e pulave, e kishte filluar 24 vite më parë, por me pula vojse. Duke parë përfitimin dhe nevojen për pulat e mishit, tash e 2 vjetë, mbashton edhe këtë lloj. Nga 10.000 krer në muaj, Maliqi synon të arrisë numërin e tyre në 30.000. Kena punu na me pula vojse, edhe kemi po që në trek po kërkohet edhe mishi i zogut, edhe fillum me një kapacitet vogël 1.000-2.000 copa, edhe tani vazhdum të rritën 8.000 edhe 8.000 edhe tash jena të rritën edhe më gjërë. Cëndë i vit keni fillu me këto? Me brojler kena fillu që 2 vite, me pula vojse jemi që 24 vitjen në trek. Për momentin, sa e keni numërin që i mbashtoni edhe sa planifikoni me mri numërin? Për momentin jemi të i bo ka 10.000 sopa në mujt. Derin 30.000 jena të e bo planin për vitin arshë me dalin. Brojlerët merën në mosh një ditore dhe mbashtohen nga 30 deri në 25 ditë. Fermeri Maliqi i mbarështon për 35 dit, ku brenda kësa etape, një zog konsumon 2.5 kg ushqim. Zogu miret një diç, që e mami me një temperaturë 35 dhe 36 gradë, javën e parë, derin 35 ditëve që vazhdojna me bo therin e tine. Jeta e këtina është 24 orë ka ushqim edhe ndryqim, edhe vazhdon rritja prej ditës parë deri në ditën e 35. Sa po hajnë ushqim për 35 ditë? Për 35 ditë i hanë dikon 2 kg gjysë. 2 kg gjysë. Sa kilogram mrinë me i pos mas nejë për 35 ditë? 35 ditë mrinë me i pos dikon 1 kg gjysë deri 1 kg 600. Për të arritur peshë të duhur, zësht brojler të mishit. Për dalim nga pulat vojse, hanë ushqim në intervale më të gjata sësa pulat vojse. Dallimi mes pulave vojse dhe këtenve është se kë e ly pushimin regullisht me hongër është. Se vetëm hanë edhe shtrije, nuk flerë. Dhe pulat vojse është ndryshe. Dhe pulat vojse është i kanë 6 mëtor me rrymë, jënë 8 pa pushojnë, flerë. E këta nuk pushojnë kur këta? Nuk pushojnë, gjas 24 orëve këta vetëm ushqinë. Ujin edhe koncentratin e kanë. Shumë që përrinë edhe të vegjel përrinë ratë. A qështu e kalojnë kretë ciklin dhe 35 dit? 35 dit ta kështu e kalojnë. Qohën, hajnë edhe bilë. Sistemi mbashtimit në këtë fermë është imbyllur i lirë. Kjo formë e mbashtimit, krasë mirqenjës së shpezve, ndikon edhe në cilësin e produktit. Sistem të lirë jë më orientue shkoku me dollë mishi më kualitet. Kras sistemi të stalës, për mbashtim të sukseshëm, rol bazik luan edhe ushqimi. Në këtë fermë, i tëri përgatitej nga ta dhe nuk përdorej koncentrat. Maliqi thot se duke përgatitur vetë ushqimin, arrin cilësi më të mirë të produktit. Ushqimin e bojna vetë, arsye është që mujna edhe me bosë blimë, po, për me bo cilësin e mishit, matë fresë, matë mirë, e bojna vetë ushqimin. A të edhe në matë mirë? Jo, neve në derë nërmallë, për dhe pak ma shtrejtë. Po, për mësë me bo zogën 28 ditë, me bo qatë peshë, e bojna 35 ditë, që shpenzojna 7 ditë ma shumë, për me dalë me cilësin kualitetit mishit zogët matë mirë. Sa i përket se mundjeve për shkak të kohës së shkur të mbashtimit, zështë brojlerë, prejken shumë pak në krasi me pulat vojse.
përkundërit qasisë shkurtër, edhe brojlerët duhet të vaksinohen. Vaksinat jepen brenda 20 ditëve të para. Zojt brojler është e kanë kohën afat shkurt, që s'munët edhe me morë s'mundje, po na i përdormi dy vaksina të këtenve, që është Lasota dhe Gamboro, që i mbrojnë prej s'mundjeve, a te pullat vojse është ma rrezik, se te pullat vojse ka virusin ndryshme edhe s'mundje ndryshme. Për jetë gjatësis që të mbe. Po për fatë mirë, që sa vite punomi, nuk i kena pas këtë problem, se i kena trajtu mënyrën e duhur. Kur jepën këto vaksinat për brojler? Vaksinat për brojler jepën ditën e 7, vaksina i për Lasota dhe ditën e 14 është Gambora. Qka e këto vaksina parandalim cilave? Parandalim, vaksina Lasota është për dredhjen e qafës, mos mjë dredhjen e qafës, Gambora është një vaksin që e mbron prej virusna. Dy javë pas, zogjt tashmë kishin arritur peshën për therrje. Procesi i rritjes, fitimi na thot se ka shkuar shumë mirë. Tash, dy javë mas jemi edhe zogjt gjën rrit, edhe gjën gati për procesin e therrjes. So diç jenë qitasht edhe? Qitasht zogjt jenë 42 diç. Kemi zëqë që cëptohen, që dalin përmisht bardhë. Kemi edhe zëqë që paketohen vetëm për pulla. Ta është edhe botë dhe sistemimi të nëve, që është delë mishë i bardhë, ka qek, krasë zogu, shpinë zogu, gjitha produktet e zogu që kanë mu qitë në drengë. Edhe që shkoj procesi? A pat nëjë smundje, a pat nëjë problema? Jo, procesi ka shku mirë, deri me tani. Nuk kemi pasën ndoj problem me smundje, shkoku i vaksinimit që i këmë thonë, edhe jënë gjithë që kanë regullë dhe denit në këtë moment. Për 20 dit, sa ishte mosha këtyre zogjve, pesha maksimale e tyre kishte arritur, dherë në 2.5 kg. Peshën e kanë arrit që ashtu qush e kemi logarit ju, so kanë qëtash peshën? Peshën, ka zogë dikon 1,5 kg deri në 2,5 kg. Qimbrin. Po. E kur therën, mas ne kur buen, në so mërin? Ka zogë, ato që ka jam pak më të mdoja, që jam përmi 2,5 kg, ato të cëptohen, shkojnë përmisht bardhë për kacika, për produktet tjera. A këto, më të vogla shkajnë, këto i lomi për konsum dikon 1,300-1,400 kg deri një zogë. Kjo ma e vogël është varsisht që shka hongër ushqima, po? Këto matë vogël a shka janë, na i thojmë është një loj i tinve që nuk rritën si kur këta tjertë. Nuk kanë mujtë për marsha më bëtë do... Në hongër ushqim bëtë këta tjertë? është diko një përqindje dhe deri 15% ma maksimumi. Që mërin që jesin pak matë veqës? Që jesin pak matë veqës, po. Përshkak se smërin me konsumu njërë barabartë ushqim? Pas therrjes së zogjve, pason një pauzë në mbashtim, pasi pastrohet dhe dezinfektohet ferma, dhe pastaj sjellën zogjt e rinj një ditor për mbashtim. Tash zëvendësohen këta me zogjt të ri prap një ditor. Po, prap një ditor, në fund të na muaj na vinë tjerë, ta therën edhe një 3 ditë, ta kë objekt mbaron këtë cikël, tani vazhdojmë me ciklin tjetër. Me ciklin tjetër. Tashna keme shku me po edhe therjen atje që shkryhet. Fitim, tash po shkojmë me po thertorën. Po. Me po punën që është të zhvillu tash. Në thertore ishin të angazhuar a 7 gra. Dhe më thonë që tu kapën zësht që i shikësi? Po, që tu kapën zësht, silët në tona, heqen e pellave edhe dhe në dhumën tjetër. Pullat fillimisht hynin në sektorin e therjes, pastaj kalonin në repartin e ndarjes së tyre në pjesë, e disa paketoheshin edhe të tëra.
kapaciteti thertorës për momentin ishte 1000 krer në ditë. Se kemi cek ma herët, para sa ditesh, ato hinë në atë linjen që prehen, edhe që pastrohen krejt. Kjo është dhoma e dytë, e tretë në vërtet, është dhoma e tretë që vinë bëhet paketimi, coptimi, edhe në varët prej qka na dohet për trek. Sa është kapaciteti i thertorës? Kapaciteti për momentin, jemi të i therë dikur në rrët 1000 copa ndikje, për momentin, me ndonë me shku deri në 2000 copa ndikje. Do të me rritë? Me rritë kapacitet. Shqitja si pas Maliqit nuk është problem. Pas i vendi ynë me prodhim vendor, mbulon rrët 10% të kërkesat të konsumit, të mishit, të pulës. Shqitja nuk është edhe shumë problem, qëfse prodhën kualitet duhur, qëfse prodhën kualitetin e duhur, shqitin kime pas pa tjetër, po problemi është pak pire importeve, që në të nërë me një mishë që jo nuk është adekuat për produs, për konsumin tonë, po me kalimin e kohës besojna me gjithë tërtorët e rajonit atë Kosovës, që kime me bo, që kime me shqit prodhimet vendore më shumë. Të më thonë, mus me mujt me ardhë prodhimet prej largë në këtë vend, që mus mi mujt me ju bo konkurencë atë. Po, për momentin nuk mujna me mbulu tregun e Kosovës, na shka jemi që do tërtorët në Kosovë, që i njofën e dikon një 4-5 qena, po me kalimin e kohës besoj që më hopë edhe në e thërtore tjetër, edhe që me mund me mbulu tregun e Kosovës me produktet mishit, si kur që jemi të mbulu me prodhimin e vezve. Sa po mërim me produktet mishit me mbulu tregun? Sa përqind? Përqindjen që ka prodhojnë anan në Kosovë, që jemi këtu 4-5 thërtore, dikon 10-12% e mbulojnë a tregun e Kosovës. Nuk mbulot ma shumë? Nuk mbulot ma shumë. Përgjithë se për procesin e thërtorës dhe pronore e kësaj ferme, ishte Nehale Maliqi. Ajo ne e shpjegon procesin e punës që kryhet në këtë thërtore. Më ngjas ora 8, vinë gratë, edhe bon gati dalin në dhomën ku prejen, ku shkon puna vrashta të më spari. Një grurën këto, 7 janë atonë, edhe unë me këtonë fillojnë më ngjesë që i bojna pastrimin. Prehën një me copa në dite, prej në atonë i dalin në dhomën tjetër. E tash prej asoj dhomës, dhe më dhënë tash vinë, pullat e therën a vinë këtu, vinë për mu kullua pashish? Po, vinë mu kullu i virim aty, një orë i lojna mu kullu. Atorën që i lojna mu kullu na e kemi kone dhe drekës, hajna drekë. Ta mana të kullohën edhe mas orës 12 daljëm këto edhe fillojna me coptimin. Ma i sparin gratja fillojnë i hekin kaqikat, krat, qafët, mishin e bardhë. Ma zi tja fillojnë ato me bojnë një farë sasije. Na tri keton që jemi pak matreja, daljëm keton i bojmë, i qesëm pjata, i masëm, ja qesëm qmimin. Procesi më i vështirë si pas Nehale Maliqit është a i ndarje së mishit të barë të pullës. Për këtë produkt, ajo thotë se ka dhe kërkesa më të mëdha nga konsumatorët. Cila është më e vështirë si proces? Cili është më i vështirë? Mishit barë dhe është pak më i vështirë, ka pak më shumë punë, se është edhe më i ndishëm pak, edhe është pak më i vështirë. E qka pju bjerë më shumë me prej, për shumë me ndonë, qfar forma? A ka ma shumë kërkesa për mishë bardhë, apo për gjithat është njëjtë? Gjithat njëjtë janë, njëjtë. Mishë i bardhë pak ka pak ma shumë, se tash të konsumojnë ma shumë mishin e bardhë, njerëzit ma shumë ka mishë bardhë. Po, për gjithi, krejtë. Edhe mas nej, mishë i shkon në shqitje, me njëherë. Po, shqitje, po. A mbetet nëjë pjesë e ty në që dhëtë ngrimje me shku, apo? Po, fillojnë edhe ngrimje, ka që i shtimin komore, po ka dhe nga për lokale që shkojnë edhe. Puntoret që ishin duke kryer procesin e ndarjes së pjesëve të zogjve, nuk e vlerësojnë si veprimtari të vështirë. Po madje, ato këtë lloj pune u sugjerojnë edhe grave tjera. Puna mora e një lovë, po du mi ju vetë
pak për punën, qështë për jo hes punën? Shumë mirë, shumë mirë. Si veprimtaria, është e fështirë për juve? Jo, jo, jenë sëma. Sa ju bjenë marana ditës me pre, me ndame? Po, deri 1000. Deri 1000, coba. Cëmi proces është pak ma i fështirë, thash, që të ndamjën për shumë, po, që një për e bu? Jo, kjo le, thash të veç mishi bërë, është pak ma fështirë. E, që sa jeni të punu tash në të? Edhe e u sugjeroni, aja u sugjeroni edhe grave tjera mu morë me që të punu? Po, pa problem. Punë e dirë tash, së është e shqirë. Krasë investimeve vetanake, fermerët në vendin tonë për të zhvilluar veprimtarinë e tyre mbështeten edhe në grantet e qeverisë. Maliqi, vite më parë kishte përfituar grant për pulat vojse. Ai planifikon të aplikoj për të përfituar grant edhe për rritje të kapacitetet të mbashtimit të zogjve të mishit. Unë grant kom përfituar prej Ministrisë Bujqësisë, kom përfituar për sektorin e vezve, po shpresoj, edhe prej ministri që me posën pak mu drejtu nga ona e brojlerve që me rritë këtë prodhim mishit që mu prodhum mishit ma shumë kësu. Ju jeni të interesum në prodhim të zogut apo në thërtore, do më thonë, me aplikua? Unë jam, jo, në thërtoren për momentin i kemi, po unë jam interesum për me posën kapacitet që për me prodhum zoj. Do me rritë numërin e zëshve. Rritja më e shpejt e kapacitetet të mbashtimit në këtë fermë nuk po ndodhë edhe falë një kontratet që kanë me AKP-n për marje me qera të objekteve ku mbashtojnë zogjë. Thotë se deri tani u është dashur që për çdo vit të përtrin kontratën e marjes me qera të objekteve ku mbashtojnë zogjë. Shpresojnë në kontratë më afatgjate pasi e tanishmja nuk po ju garanton siguri për investimet të mëdha. Rritja ma shpet kishë ndodhër, si kur se AKP-ja na kishë dhonë një garantë që na kena më konën këtu, ose prej ministrijes me marë një garantë që na du të më konën këtu me rritën edhe punësimin, edhe prodhimin, na kishë dhonë një garantë që ose që 23 vite që jemi këtu që funksionomi me këto objekte. Si kur të na jetë një garantë, si kur që do e bojmë rritjen shumë shpet. Vëmë dy tash? Tash më rini me e marë vesh gjdo vit me qira. Gjdo vit na bëjmë kontrat. Edhe ju pëllypni me pas një kontrat ma gjatë. Na pëllypni një kontrat afa gjate. Që mu konën për mashema me im funksion krejt të objekte që mu prodhue gjdo dit edhe gjdo dit mu prodhue një... Po edhe investimi me ka një garantum, do më thonë që mu s'me logarit që mërëna mas një vjetë, mas një investimet, ku mi bërë të ato investimet? Po, investimi mu ka një garantum, që shka ta investojna me investu, që me punua që t'lami. E qka për ju thujnë ata ju? Po, ta është gjdo vit nga do të me bo kontrata. Po me nomi për më shemo dhe në fund vitit, me këshirë me bo një zgjidhje, ose me nga boje ministria një zgjidhje, që me investu nga shlirë shumë këto, ose do të me dollë nga tjetër kumë, po edhe tjetër kumë me dollë, po janë investime shumë të moja. Janë objektet egzistuse. Do thonë një farforme, qiroja një vjeqare nuk ju garanton juve për investim, do më thonë, keni frikë që mas një vjetë, mas nej... Po, kemi frikë që mas një vjetë, mas nej mund me nga thonë që jo, nga investime shkojnë këtë. Në munges të prodhimit vendor të mishit të pulës, Kosova importon këtë produkt me vlera rreth apo mbi 50 milion euro në vetë.